Emisioni në Shënjestër në News 24 trajtoi dëshmitë të penduarit të drejtësisë Artan Tafani në lidhje me urdhrat e dhëna nga Leart Haxhiu për disa nga ekzekutimet më të bujshme të zyrtarëve të sistemit të drejtësisë. Pas vrasjes demonstrative të Kleanth Koçit në vitin 1999, Skerdilajt Konomit në vitin 2021 dhe Ravi Gurrës në 2019, askush mëtej nuk ishte guxuar të ngrinte dorë ndaj njerëzve të drejtësisë. Ose të paktën, krimi nuk ishte afruar kur më kaq pranë një magistrati deri aty sa të kërcënonte seriozisht jetën e tij dhe të familjes deri në eliminimin e tyre fizik. Leart Haxhiu, një kriminal i sprovuar dhe i pamëshirshëm, njeriu i cili në këtë histori të gjatë thune dhe gjaku, nuk kurseu as kushëririn e tij, të cilin pasi e torturoi, e hodhi të lidhur në liçen, por se sikur të ishte armiku i tij më i egër, duket se e kishte po aq seriozisht kur thuri planin e radhës për eliminimin fizik të dy prokurorëve. Prokuror që si pas ti a kishin sjell në maj të hundës me hetime që kishin hapur ndaj ti dhe që për këtë meritonin të hiqeshin qafe në çdo mënyrë. Duke mos kursyer lëndimin të njerëzit e saj më të dashur të cilve si pas tashmë të penduarit të drejtësisë Artan Tafani, kreu i grupit kriminal në Lushnjë kishte urdhëruar ndjekje në çdo hap të tyrin pa kursyer këtu as fëmijët.